Ende pa u krijuar qeveria e re verën e shkuar, kryeministri u zotua se do të bashkojë institucionet e pronës. Kjo reform është gati pas një viti dhe do të nisi funksionimin e saj në shtator. Lajmin e dha kryeministri Edi Rama, i cili renditi lehtësirat që do të krijohen qytetarëve. Për të pasur një agjenci kombëtare të pronës, në mënyrë që mos shkosh te Aluizni ta marrësh dhe pastaj të shkon te hipoteka s'ta jep, por mos shkuar e ardhur mes institucioneve, por për të pasur një institucion, një drejtim dhe një rrugë të përbashkët. Brenda këtij institucioni të ri do të krijohet një strukturë apeli bëri të ditur kreu i qeverisë. Në mënyrë që qytetarët mos jenë të detyruar të shkojnë më njëherë në gjykatë, por të kenë mundësi të apelojnë brenda për brenda institucionit në një strukturë që është autonome, një lloj avokati i qytetarit në institucion, që do të ulë në mënyrë drastike kohën, mundimet dhe mbi të gjitha do të ulë në mënyrë drastike gjitha të dëshpërim që krijohet kur je detyruar të shkosh në gjykatë për diçka që e di që ke drejt. E ndërsa të gjitha këto do të ndodhin në shtator, qytetarët do të kenë të hapura dyert e zyrës së koordinatorëve të bashkëqeverisjes edhe gjatë muajit gusht. Pavarësisht nga 2 javët apo 3 javët e pushimeve, zyra do vazhdoj të funksionojë, sepse nuk është një zyrë si të gjitha të tjera. Prandaj kryeministri i kërkon qytetarëve që të vazhdojnë të drejtohen platformës së bashkëqeverisjes. Unë jam shumë besimplot që çdo takim, çdo javë, çdo zgjidhje e përditshme ndikon në psikologjinë e nëmpuzve, e punojnësve, cilët e kuptojnë pak nga pak që loja e vjetër ka mbaruar dhe kush kapet duke bërë lojën e vjetër, ikën, ndëshkohet.